Shkolla finlandeze që ta potencojnë për shikuesit të rënë edhe njerëz të vëzërtuar, ka edhe klube të ndryshme ku fëmijët përveç mësimdhënies, përveç kurrikulës që e përmende, e gjejnë veten edhe në fusha të tjera ku mund ta njohin një zanat, të cilën e kanë të lindur dhe kanë nevojë ta eksplorojnë më shumë. Po munduam pika të shkurtë të shpjegoj një rutinën ditore, cili është koncepti. Po do të ishte shumë e mirë për prindërit. Baza e jun. Neve mëngjesin fillojmë në orat 8:30, përfundojmë ditën rreth orës 3:30 pasdite, ku gjithë aktiviteti brenda shkollës është i planifikuar në një formë të detajuar. Pa. Duke filluar nga ushqimi, atraksioni, mësimdhënia, pjesa aktiviteteve fizike, teknologjia e gjitha këto. Juve mirë përmendet, përveç pjesës mësimit, është edhe pjesa rekreacionit, cila për neve është jashtëzakonisht e rëndësishme. Edhe brenda klubeve studentët tonë mund të zgjedhin çfarëdo që ata kanë në interesin e tyre, mirë po nën këshillimin edhe të mësimdhënësit me raste edhe prindit pse ju. Paralelisht me këto, neve mundohemi të identifikojmë edhe shkatësit, po edhe sfidat e studentit njëjtën kohë dhe bazu në drejtim, krijojmë edhe planet individuale. Ata në disa elemente mund të ketë sfida caktuara, mundohem të krijojmë një plan i cili suporton, ngrit ata në një nivel tjetër që neve kemi planifikuar për të. Po në anën tjetër, kur identifikojmë ndonjë talent, edhe në atë pjesë punojmë paralelisht, në mënyrë që ta ngrisim në një nivel profesional. Do thotë, i tërë koncepti ditor i shkollës aty tek ne është i dizajnuar në një formë të balancuar, ku pjesa edukative arsimore dhe rekreacioni janë, si më thonë, paralele, të njëjtën kohë mësojnë edhe shijojnë. Është e rëndësishme për neve që studentit vije i lumtur, shkojnë në shtëpi i lumtur që të ketë arsye të vijë edhe nesër. Edhe të mos dihet i ngarkuar nga se gjithmonë e themi, kush është prindë kupton më së miri, kanë shumë detyra. Detyra duhet të jenë edhe pak dëshirë. Detyra të tilla, sikur kjo për shembull panairi, nashta mund të thellë në vetë është një detyrë që nxënësit e kanë kryer. Po asnjëherë asnjë nxënës nuk ju ka dhënë si detyrë. Absolut. Ka qenë diçka? Po çështja e detyrave ose çështja e projekteve tek ne është në një format tjetër. Patjetër që mësimdhënia sjell me vete disa obligime për të siguruar që ato ngulitën thellë në kujtesën e studentëve tonë. Me raste bën me ripërsëritje, me raste bën përmes projekteve, mirë po mundohemi që gjithë angazhimin e studentëve ta arrijmë, ta koncentrojmë gjatë periudhës së mësimit në shkollë. Patjetër që ka diçka që do të jetë për në shtëpi, ajo pjesë cila jetë në shtëpi mundohemi që të jetë kreative, të mos jetë, si më thonë, e mërzitshme në asnjë formë, po në anën tjetër të kenë arsye që të punojnë në të tutje. Edhe nuk kërkojmë që detyra e projekti ose angazhimit mos përfundoj në sirtarin e studentit, po cilët sërish në klasës, cilët sërish në shkollë që të kenë mundësi që ta prezentojnë punën e tyre tek pjesa tjetër e komunitetit. Po.